Venecia lënë fuqi kodin zgjedhor, kritikon miratimin në urgjencë të ndryshimeve, kushtetuese I kujton opozitës gabimin e djegjen e mandateve. Komiteti ekspertëve lënë fuqi pa afat masat shtrënguese, pasi situata është serioze, 17 viktima dhe 705 të infektuar orët e fundit. Ndryshojnë rregullat e kolaudimit nga data 1 janar, automjetet do të kontrollojnë vetëm një herë në 2 vjet dhe çmimet nuk do të ndryshojnë. Britania e Madhe bëhet vendi I parë në botë që miraton vaksinën Pfizer kundër koronavirusit. Fushata e injeksioneve nis javën tjetër. Ora 19:00 mirëmbrëma. Ky është edicioni I qendror I lajmeve në televizionin kombëtar Vizion Plus. Shkojmë tani me radhë. Komisioni I Venecias ka lënë në fuqi kodin e ri zgjedhor. Megjithatë, ekspertët kanë kritikuar shumicën për miratimin me urgjencë të ndryshimeve kushtetuese. Komisioni I Venecias është ndalur edhe tek djegja e mandateve, duke theksuar se opozita hoqi dorë nga ndikimi politik që mund të kishte në parlament. Ekspertët e Komisionit Venecias dhe Odirit kanë lënë në fuqi ndryshimet në kodin zgjedhor për modelin e koalicionit, edhe pse kanë kritikuar shpejtësinë me të cilën u miratuan ndryshimet nga mashuranca parlamentare. Në Tiranë kanë mbritur opinioni paraprakje ekspertëve, I cili thekson se para zgjedhjeve duhet shmangur çdo ndryshim në ligjin elektoral, duke I mbyllur çdo mundësi opozitës që kërkonte të rikthente modelin e koalicioneve ku secila parti garon me listën e saj të kandidatëve. Komisioni I Venecias dhe Udir bëjnë rekomandimet e mëposhtme për të ndjekur përpara zgjedhjeve parlamentare të prillit 2021. Të gjitha autoritetet duhet të hyjnë në dialog konstruktiv dhe të bëjnë çdo përpjekje për të zbatuar ligjin elektoral në kohë. Të shmanget çdo ndryshim tjetër I legjislacionit elektoral përpara zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. Kryetarët e partive politike duhet të përmbahen për të mos kandiduar në disa zona. Të sqarohet impakti I ndryshimeve në lidhje me koalicionet në raport me nenin 96 të kushtetutës për caktimin e kryeministrit. Asnjë prej këtyre rekomandimeve nuk zgjidh thelbin e konfliktit mazhurancë-opozitë, të cilat prej qershorit të këtij viti u përplasën për modelin e koalicioneve. Opozita shfryzoi si argument gjatë këtyre muajve faktin që kodi praktikave të mira të Komisionit Venecias shprehet kundër ndryshimeve të elementëve thelbësor të sistemit një vit para zgjedhjeve. Por argumenti I ekspertëve është se ndryshimi I koalicionit nuk është element thelbësor. Është për të pasur në vëmendje se në 2017-ën rregulli për koalicionet nuk u aplikua pas marrëveshjes konsensuale politike, kështu që në praktik asnjë ndryshim real nuk do të ndodhë krahasuar me zgjedhjet e fundit parlamentare. Por Komisioni I Venecias nuk I ka kursyer kritikat për mazhurancën parlamentare për të gjithë procesin e ndryshimit të kushtetutës së kodit zgjedhor që u miratuan sipas Venecias shpejt e pa konsultimet e nevojshme, duke I dhënë kështu të drejtë opozitës dhe presidentit Meta. Procedura për miratimin e ndryshimeve në kushtetutë ishte ekstremisht e nxituar. Procedura formale në parlament ishte jashtëzakonisht e shkurtër, rreth një javë, dhe I gjithë procesi nga prezantimi I iniciativës deri tek miratimi I saj zgjati një muaj. Ekspertët e Venecias I sjellin në vëmendje opozitës se duke djegur mandatet, humbi çdo mundësi për të ndikuar në hartimin e ligjeve, duke theksuar se pavarësisht se kuvendi ka 122 deputet, funksionimi I tij nuk është problem në raport me standardet ndërkombëtare. Komisioni Venecias dhe Udir nuk mund vetëm se të shprehin keqardhjen që deputetët e opozitës braktisën parlamentin duke hequr dorë nga pasja e çdo ndikimi politik mbi ndryshimet. Por ky është vetëm opinioni paraprak I Venecias. Të gjitha palët politike kanë kohë deri në 10 dhjetor kur miratohet dokumenti final për të bindur ekspertët për argumentat që ata besojnë se qëndrojnë. Gjermania nuk dorëzohet për negociatat. Zëdhënësia e Ministrisë Jashtme në Berlin është shprehur se pavarësisht kushtit të vendosur nga Bullgaria për Maqedoninë e Veriut, në Bruksel vijojnë konsultimet e vendeve anëtare. Miratimi I kornizës së negociatave për Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut ka qenë një premtim I kahershëm për të realizuar brenda presidencës gjermane të Këshillit Evropian. Por zhvillimet më të fundit në Bruksel, pas vetos bullgare për Shkupin, përcollën sinjale as pak pozitive. Vet kancelare gjermane Angela Merkel, megjithatë, është shprehur optimiste se qëllimi do të përmbushet shumë shpejt, ndërsa zëdhënësja e Ministrisë së Jashtme, Maria Adebaher, e përforcon këtë mesazh duke thënë se mund të ndodhë edhe në samitin e 10 dhjetorit mes ministrave të jashtëm të vendeve anëtare në Union.
Këshilli Europian në mars të këtij viti vendosi që të hap negociatat me Shqipërinë dhe Maqedoninë e Veriut, dhe qëllimi ynë mbetet që të fillojnë sa më shpejt bisedimet. Ne jemi të mendimit se Bashkimi Europian ka dhënë fjalën dhe këtu kemi të bëjmë me besueshmërinë e Unionit, por edhe me qëndrueshmërinë në Ballkanin Perëndimor. Duke ju referuar informacioneve që kam deri tani, mund të themi se në Bruksel ende vijojnë konsultimet në nivel bilateral, por edhe me vendet anëtare. Ne nuk jemi dorëzuar dhe duhet arrim progres. Në takimin e ministrave të jashtëm dy javë më parë, u konfirmua se gjykata e lartë dhe kodi zgjedhor janë kushtet kyçe në rrugën e Shqipërisë drejt integrimit evropian. Ne jemi optimist se konferenca e parë ndërqeveritare do të ndodhë shpejt, por puna e gjykatës duhet të vazhdoj, procesi i vetingut gjithashtu, si dhe duhet gjetur konsensus për kodin elektoral, do të shprehej kështu ministri gjerman për Europën, Mikael Roth. Gjykata administrative ka rrëzuar padinë e kandidatit Eugen Papandile që garonte për gjykatën kushtetuese. Pas këtij vendimi nuk ka më asnjë pengesë që kushtetuesja të plotësohet brenda pak ditësh. Meqense nuk ka më ankime nga kandidatët e skualifikuar, Këshilli i Emërimeve në drejtësi këtë javë pritet që të mblidhet për vendimmarrjen finale në lidhje me dy emrat që janë në garë për gjykatën kushtetuese. Këshilli duhet të zhvilloj intervista dhe të rendis kandidatët Sonila Bejtja dhe Altin Binaj dhe të janis presidentit Republikës dhe parlamentit të cilët kanë të drejtën të zgjedhin nga një antar. Me qënëse janë vetëm dy kandidat në garë, që tani mund të thuet se gjyqtarët e ardhshëm të kushtetueses do t'jenë Sonila Bejtja dhe Altin Binaj. Me zgjedhin e këtyre gjyqtarëve, Shqipëria plotëson kështu kushtin për një gjykatë kushtetuese funksionale. Komiteti i ekspertëve vendosi sot të lërë në fuqi pa fat të gjitha masat shtrënguese për shkak të pandemisë. Situata konsiderohet serioze, por jo në atë nivel sa të detyroj kufizime të tjera. Mjekët thanë se këtë muaj do të vinë edhe testet e reja, të cilat do të bëjnë të mundur një tim më të plot të rasteve pozitive. Vjojnë të mbete në fuqi masat shtrënguese të vendosura nga autoritetet sa i përket kufizimit të lëvizjes pas orës 22 të mbrëmjes. Grumbullimet e më shumë se 10 personave, mbledhjet partijake, mësimi alternuar për sistemin parauniversitar dhe ai online për universitetet. Kryetaria e Komitetit Teknik Mira Rakacolli pohon se masa do të jenë në fuqi pa afat. Komiteti mori vendimin unanim për t'i vijuar të masa. Pra do të vijojnë të jenë të ndaluara, grumbullimet me mbi 10 persona në vëndet të hapura dhe të mbyllura, si dhe mbledhjet partijake, ceremonit martesore dhe organizimet e ceremonive mortore, do të vazhdojnë të jetë në fuqi kufizimi lëvizjes së qytetarëve nga ora 22 deri në orën 6. Do të vijojnë të ketë kufizim të barëve dhe restoranteve fast food nga ora 22 deri në orën 6, universitetet do të vazhdojnë online, shkollat do të vazhdojnë me mësimin alternuar, të gjitha këto masa do të jenë pa afat. Ndërsa testet e shpejta pritet të vinë këtë muaj. Testet e shpejta do të jenë brenda dhjetorit prezente në Shqipëri dhe do të fillojmë më njëherë sapo ato të jenë prezente, janë bërë të gjitha protokollet, është bërë gjithë strategjia se si do të përdoren, ku do të përdoren dhe si do të jetë vlera e tyre. Situata në kopshte dhe qerdhe është në monitorim, ndërsa raportohet se nuk konsiderohen si vepra potenciale me risk. Në grupmoshën e qerdhe e kopsheve nuk kemi evidentuar problematik përsa i përket trendit në rritje të rasteve të konfirmuara pozitiv. Nuk kemi evidentuar klaster apo shpërthim masiv në një qerdhe apo në një kopësh. Komiteti Teknik i Ekspertëve i konsideron këto masa me intensitet mesatar, por nëse do të ketë rëndim të situatës mund të vlerësohen edhe kufizimet të tjera shtesë. Është rënduar bilanci i viktimave të sëmundjes COVID-19. 17 pacient e kanë humbur betejën me virusin gjatë orëve të fundit. Ndërkohë, 705 qytetarë rezultuan të infektuar nga afro 2200 testime gjithsejt. Ministria e Shëndetësisë raportoi se në spitalet COVID po trajtojnë 484 pacient, 38 prej të cilve në terapi intensive dhe 13 të tjerë të intubuar në gjendje kritike. Gjithashtu, gjatë orëve të fundit u shëruan, në fakt, 528 qytetarë duke e çuar numrin në total të shëruarve në Shqipëri në afro 20.000 vetë që nga fillimi i pandemisë.
Do të qëndrojmë te pandemia për shkak të vendimit të sotëm të Komitetit të Ekspertëve për të lënë në fuqi masat shtrënguese. I ftuar në studion e edicionit qendror të lajmeve është zoti Skënder Brataj, antar i Komitetit të Ekspertëve dhe njëkohësisht drejtori i shërbimit kombëtar të urgjencës mjekësore. Mirëmbrëmje, mirë se vini përsëri në studion ton. Faleminderit. Cila është shifra më problematike që ka ndikuar sot Komitetin e Ekspertëve për të mbajtur në fuqi këto masa? Pra, shifra infektimeve për 100.000 banor, numri i viktimave, çfarë ishte ajo që ndikoi më shumë në ruajtjen e statu quo-s? Mirëmbrëma, faleminderit për pyetjen. Normal që janë shumë indikatorë, të cilët analizohen dhe monitorohen çdo ditë për të parë nivelin e prapjes infeksionit, për të parë numrin e pacientëve dhe burimet janë në dispozicion. Siç e kemi thënë gjithmonë që jemi në një periudhë në të cilën jemi fokusuar vetëm te COVID-i, vetëm te SARS-CoV-2-shi, që për fatin e mirë nuk është përkeqësuar përqindja e vdekshmërisë apo të eventeve fatale në krahasim me përhapjen e infeksionit, apo si përqindje përsa i përket gjithë sëmundjeve të tjera infektive apo epidemive dhe pandemive që kanë kaluar. Po thuaj se është në vendin e fundit. Pra përhapja është rritur, por numri i viktimave thoni ju ka ruajtur. Përqindja, jo, se po ta marr si numër, kupton, si përqindje është. Përqindje numrin e të infektuarve. Nëse ju kujtohet, ne kemi qenë mbi 4% në fillimin e pandemisë. Në muajt e parë tani jemi 2.1. Përqindja e vdekshmërisë. E vdekshmërisë në krahasim me numrin e infektuarve ose të infektuarve aktiv. Kështu që ndoshta po fokusohemi edhe ca si shumë si mund thuash, dhe kjo nuk është një situatë pozitive edhe për vetë njerëzit, duke fokusuar vetëm gjithmonë tek dhe të gjithë habitën sot si kam thënë që nuk u mbyllëm. Shumica e njerëzve se prisnin sikur do merreshin masa drastike. Atëherë, është një opsion mbyllja? Është opsion mbyllja? Shiko, opsionet janë të gjitha në fuqi si gjithmonë. Siç bën çdo vend, ashtu bëjmë edhe neve. Nuk bëjmë ndonjë gjë ndryshe, nuk është se kemi një teknik ndryshe nga vendet e tjera. Ajo që ju that më parë janë indikatorët që përcaktojnë masat. Pra, kemi kaluar te masat e mesme, thamë. Të cilat janë numri i të infektuarve për 100.000 banor, që është 347, nuk është e 400-500, që është një indikator që duhet mbyllet, është R-ja ose transmetimi i infeksionit që para dy javësh, nëse dy javë të fundit ka qenë në rreth 1.3, tani është 1.03. Dhe ne kemi thënë që fillim që transmetimi i infeksionit rreth shifrës 1 është i kontrollueshëm. Ajo që më shumë duhet i trembemi ne në Shqipëri me këtë gjendje që kemi me këto shifra është se mund të këto shifra, pra përhapja e infeksionit mund të rritet dhe kjo sigurisht një është një gjë negative në vetvete, apo sepse kapacitetet tona spitalore për shkak të kësaj rritje, mund të gjenden në një prag kolapsi për të mos thënë kolaps. Të dyja janë të lidhura një me të tjetrën. Kuptohet që nuk ke numër të pakufizuar burimesh në shtretër, në spitale, në aparatura, në njerëz, në personel mjekësor, sepse dhe në kushte normale dhe sikur ta kesh 100% të plotësuar gjithë organikën, gjithë spitalet, dhe kështu kanë një limit, kanë një kufi. Pra nuk mund të kalosh të gjithë treguesit që janë të lidhur me indikatorin që tham pak më parë. Kështu që një është fakti i të gjitha këtyre që tham. Dy është fakti që normal që sa më shumë të shpërhapet infeksioni, aq më shumë do të ketë smurë, aq më shumë do të ketë smurën që ka nevojë për to. Pra, në qoftë se burimet në dispozicion janë më të vogla se sa çfarë mund të na vi kanon në maksimum emergjencë. Ka pasur dhe ka thëshë theme se qeveria ka një plan rezerv, dikush e di dhe vetëm dhe askush tjetër nuk e di që do të ketë një datë X apo Y të një mbyllje. Në fakt, një mbyllje e plot, ajo që thuhet në Europë, nga politikë bërja, qoftë politikanë të spektrit të djathtë apo të majtë, mbylljen e shohin si një opsion negativ që duhet përjashtuar, duke pas parasysh ndikimin e ekonomi në arsime në çdo fushë tjetër. Ne në Shqipëri, ku jemi? Jemi, na pëlqen, ose kemi opsion të largët mbylljen, apo është vërtet një diskutohet? Shiko, mbyllja u diskutoi që në fillim që u mor si mars drastike që në mars. Dhe gjithmonë është pati gjithë po thuaj se të gjitha vendet. Dhe është gjithmonë një opsion. Shiko, njerëzit nuk duhet të kënaqen të themi atë që duan të dëgjojnë. Njerëzit duhet të thonë si është e vërteta. Ne si specialistë duhet të themi që këto janë indikatorët.
që tregojnë që në qovë se do shkojmë drejt një numri të pa kontrolushum të smush, në qovë se të kalojmë 500 të infektuar në 100.000 banor, në qovë se numri të smurve në dit do të kalojnë një numër X, në qovë se do të shtrojmë më shumë nga që kanë burimet normal që e vetëmja mas drastike, që mund të kodon infekcionin është mbyllja, por nuk është opcioni të anishëm. Jo, vetëm do të ashtynë në ko efektin negativ, jo, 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 njerëzi duhet të ndërgjegjësojnë një gjë, që këto masa, po të respektohen, janë të mjaftushme të kontrollojnë infekcionin. Sepse këtu është qëllimi, e kemi thënë dhe personalisht, po, e kam thënë dhe do të vazhdoj ta them që, ne duhet bindi do të bashkëjetojmë edhe për disa muaj me koronavirusin, sidomos të dimër. Pra sa më shumë të japim jetën të vështirë, aq më mirë do ta kontrollojmë. Po në qofë se do të hymë, si që pamë ato imaginet, për të blerë një palpanalona, 500 veta, 1000 veta, normal që s'kontrollohet infekcioni në këtë mazë e në këtë mënyrë. Respektimi i masave do të thotë që ti respektosh ato. Disa vende në Europë, pyetja e fundit, parashikojnë lehtësinë të masave, pamarësisht situatës për ditët e festave. Për shembull, në Mbretërinë e Bashkuar, dihet që është thënë, është lajmëruar popullsia që për 5 ditë të festave do të lehtësohen. Nuk është thënë se në çfarë mase. Ne në Shqipëri kemi këtë... Këtë opcion? Këto vënde që po kërkojnë të lërojnë i morë masa drastike, e bën lockdownin, e bën byllin 2-3 javë, me masa shumë më kufizuese sa Shqipëria, nuk e pëthuaj sa si vënde Evropës që të mbasë orës gjatë të jetë hapur. Pra, e kam bërë ose vënde, ose rajone, ose zonat të saktore që kam bërë lockdown komplet, me 2-3 javë. Nuk duhem të arrim deri aty, ndaj po informojmë njerëzit në çdo mënyrë që mos të arrijet aty, kështu që ne nuk kemi çfarë premtojmë se kemi të hapura. Çfarë do të pritojmë për festat? Ne shpresojmë që mos të përkeqësohet gjendja mtej, sepse nuk varet nga festat se virusi. Virusi varet nga këto indikatorë që thamë, kontrolli i tyre, do të çon në ashpërsim ose lirim të masave. Skënder Bradaj, faleminderit që ishit edhe një herë me ne në studion e emisionit qendror të lajmeve. Eci mtej. 1 janari 2021, kolaudimi i automjeteve do të bëhet vetëm një herë në 2 vjet. Makinat e reja do të jenë 3 vjet pa kontrol, ndërkohë që mjetet e transportit të mallrave, si autobuzët apo taksit, do të bëjnë vetëm një kontrol në vit me të njëjtat çmime si sot. Me kalimin e shërbimit të kontrollit teknik që njihet kolaudimi nga privati thik shteti, disa rregulla të reja pritet të hyjnë në fuqi. Të gjitha makinat e reja me kilometrazh zero deri në 3 vite përdorim nuk do të kryejnë shërbimin e kolaudimit. Zyrtarisht, kontrolli teknik i makinave do të kryhet nga Drejtoria e Shërbimit Transportit Rrugor, si enti pronar i qendrave të kontrollit. Lajmi është bërë publik nga kryeministri në një postim në Facebook. Paralelisht, kolaudimi i automjeteve do të kryhet një herë në 2 vite për makinat e përdorura dhe jo çdo vit sikundër kryhet aktualisht. Ndërsa çmimi aktual prej 1960 lek nuk do të ndryshojë, por vlefshmëria e tij do të zgjatet për 2 vite. Njëkohësisht, mjetet taksi, autoshkolla, si dhe mjetet e transportit të mallrave dhe udhëtarve, shërbimin e kolaudimit do ta kryejnë një herë në vit, nga një herë në 6 muaj që kryhet aktualisht. Sipas shefit të qeverisë, përfitues nga rregullat e reja janë 630.000 automjete. Pas një periudhe 11 vjeçare që kolaudimi ofrohej nga kompani private, në 1 janar 2021, ky shërbim do të ofrohet nga shteti. Paralelisht, Ministria e Infrastrukturës do të nisë procesin e liberalizimit të tregut. Raporti i Fondit Monetar Ndërkombëtar, sipas opozitës, është një kamban alarmi për Shqipërinë. Partia Demokratike thotë se ekonomia është zhytur në një krizë të thellë dhe rënja pritet të jetë deri në 7.5%, ndërsa buxheti nuk ofron asnjë zgjidhje, por vetëm nxit rritjen e borxhit publik sipas Partisë Demokratike. Opozita paralajmëron se ekonomia shqiptare është në prag katastrofe. Antarja kryesisë Partisë Demokratike Jorida Tabaku shfrytëzoi raportin e fundit të Fondit Monetar Ndërkombëtar për të argumentuar se keq menaxhimi i qeverisë së Rama apo e përkeqëson situatën. Kriza që ka prekur xhepat e shqiptarëve dhe më tej të gjithë ekonominë e vendit përkthehet në një krizë të madhe që do të shoqërohet me një recesion ekonomik pothuajse 7.5% e produktit brendshëm bruto të Shqipërisë. Kjo do të thotë një krizë edhe më e thellë në tavolinat e shqiptarëve, në bizneset e shqiptarëve, në xhepat e shqiptarëve. Një rënje të ardhurave dhe më shumë biznese të mbyllura e më shumë të papunë. Partia Demokratike mbështetur edhe mbi raportin e FMN-s jep alarmin për pasojat afatgjata të krizës. Vendi do të përballet në 2021 të njëshën me një borxh publik në rastin më të mirë sa 81.9% e produktit të brendshëm bruto pa llogaritur partneritetit publike private,
Ndërkohë që në rastin më të keq do të shkojë në 88% nga viti 2021 e në vijim. Sipas Tabakut, edhe pse situata është e vështirë, qeveria ka miratuar një buxhet që nuk ofron asnjë strategji të qartë se si do të rimëkëmbet ekonomia e vendit pas krizës së tërmetit dhe asaj të pandemisë. Kryeministri Rama vizitoi shkollat e rikonstruktuara, të cilat u dëmtuan nga tërmeti. Udhëheqësi i shumicës pa ngafër edhe punimet në disa nga pallatet në zonën e plazhit në Durrës. Nëntëvjeçaria San Koçi në Durrës është nga shkollat që i rikthehet mësimdhënies në mjediset e rindërtuara. Në prezantimin e çdo objekti që është ngritur nga i pari apo është rindërtuar, është kryeministri Edi Rama. Pasi pa ngafër çdo mjedis që nga klasat, laboratorët, dhomës infermierisë dhe tualetet, kreu i qeverisë për pak çaste u bë mësuesi i fizikulturës. Shansi e deshi që me gjuajtjen e parë Edi Rama të realizonte një trepikësh. Pas shkollës së ngritur nga e para, kryeministri inspektoi edhe punimet me remetuese në 94 pallate përgjatë zonës së plazhit. Vetëm në bashkinë Durrës numërojnë 615 pallate, shumë prej të cilave janë në proces me remetimi. Me një fond prej 4 miliard lekësh, mbi 9000 familje janë mbështetur financiarisht për të rregulluar dëmet që u shkaktoi tërmeti i nëntorit të një viti më parë. Identifikimi biometrik, si dhe votimi dhe numërimi elektronik i votave, do të kushtojë jo pak po 3 miliard lekë. Komisioni Qendror i Zgjedhjeve i kërkoi qeverisë dhe kuvendit që të miratojnë me urgjencë këtë fond, pasi në të kundër zbatimi i teknologjisë në 25 prill rrezikohet seriozisht. Mbi 2 miliard lekë kërkon Komisioni Qendror i Zgjedhjeve për të bërë të mundur identifikimin elektronik të votuesve për zgjedhjet e përgjithshme të 25 prillit. Në kërkesën drejtuar kuvendit dhe Këshillit të Ministrave, institucioni përgjegjës i organizimit të zgjedhjeve kërkon me urgjencë dhënien e këtij fondi, për shkak se afatet për mundësimin e identifikimit elektronik është vetëm 145 ditë nga data e zgjedhjeve. Përcaktimi i kësaj shume erdhi pasi Komisioni Qendror i Zgjedhjeve bëri një studim të tregut vendas dhe të huaj në fushën e teknologjisë. Nga analiza financiare rezultoi se kostoja për të mundësuar identifikimin elektronik në të 12 qarqet e vendit ishte mbi 2 miliard lekë, të cilat do të përdoren për blerjen e pajisjeve dhe implementimin e teknologjisë nga kompania e cila do të fitojë tenderin. Po qeverisë KQZ i kërkon mbi 1 miliard lekë për të mundësuar votimin dhe numërimin elektronik të votave, që në zgjedhjet e ardhshme do të jetë një projekt pilot që përfshin vetëm 20% të zgjedhësve. Si edhe në rastin e identifikimit elektronik, kërkohet urgjencë në vendimarrje për të mundësuar realizimin në kohë. Për shkak të ngritjes me vonesë të Komisionit Qendror të Zgjedhjeve e përpasoi të përcaktimit të fondeve që i duhen institucionet për të mundësuar teknologjinë, sipas marrëveshjes së dakordsuar me spalove politike në 5 qershor, as fondi për identifikimin e as ai për votimin dhe numërimin elektronik, që në total janë mbi 3 miliard lekë, nuk është i parashikuar në buxhetin e shtetit. I vetmi i miratuar është ai prej 1 miliard lekësh që sipas KQZ-s do të shfrytëzohet për pagesën e komisionerëve, bazës materiale dhe shërbimeve të tjera zgjedhore, të cilat nuk lidhen me implementimin e teknologjisë në zgjedhjet e prillit. Kalim te kronika e Zez, policia nuk ka ende asnjë të ndaluar për vrasjen e një tëriu dje në mbrëmje në Vlorë. Hetimet kanë zbuluar se 27-vjeçari u ekzekutua nga dy persona pranë shtëpisë së tij. Dyshohet se krimi lidhet me përplasjet për drogën, pasi riu ishte dënuar në Belgjik për trafik të lëndve narkotike. Agjencia e certifikimit të barnave në Britaninë e Madhe ka miratuar vaksinën e prodhuar nga Pfizer dhe BioNTech kundër COVID-19. Ajo do të nisë të përdoret që javën e ardhshme dhe sipas kryeministrit Johnson do të rikthej i jetën normale. Britania e Madhe është vendi i parë në botë që miratoi vaksinën mbrojtëse ndaj COVID-19, të përgatitur nga Pfizer dhe BioNTech. Agjencia e cila është përgjegjëse për certifikimin e barnave njoftoi se vaksina, që rezulton se ofron mbrojtje deri në 95% kundra virusit, është e sigurt për të përdorur dhe se vaksinimet do të fillojnë nga java e ardhshme. Kryeministri Boris Johnson në një postim në rrjetet sociale e shprehu se autorizimi i vaksinës do të rikthejë jetën në normalitet. Është diçka fantastike që është autorizuar vaksina kundër koronavirusit, Pfizer BioNTech. Vaksina do të vihet në dispozicion në të gjithë Mbretërinë e Bashkuar nga java e ardhshme. Është mbrojtja e vaksinës që do të na lejojë të rimarrim jetën tonë dhe të rimëkëmbim ekonominë.
Britania Madhe ka porositur 40 milion doza të mjaftueshme për të vaksinuar 20 milion njerëz me dy injeksione secili. Por vetëm pak orë pasi u miratua vaksina, Agjencia Globale e Koordinimit të Policisë, Interpol, ngriti alarmin për sigurinë e qytetarëve. Sekretari I Përgjithshëm I Interpol në një postim në rrjetet sociale ka paralajmëruar se organizata kriminale do të synojnë të shesin vaksina false përmes faqeve të internetit. Ndërsa qeveritë po përgatiten të nisin vaksinimin, organizatat kriminale po planifikojnë të infiltrojnë ose të ndërpresin zinxhiret e furnizimit. Rrjetet kriminale do të synojnë gjithashtu të kontaktojnë qytetarë që nuk dyshojnë vërtetësinë përmes faqeve të internetit të rrem dhe vaksinave false, të cilat mund të paraqesin një rrezik për shëndetin dhe jetën e njerëzve. Ndërkohë, Agjencia Evropiane e Barnave ka planifikuar një takim deri më 29 dhjetor për të vendosur nëse do të aprovohet vaksina e Pfizer dhe BioNTech. Mirë, këtu mbyllet edicionin qendror I lajmeve për sot e mërkurë 2 dhjetor. Bashkë do të takohemi edhe nesër mbrëmje. Ju uroj një mbrëmje të këndshme.